Përshëndetje të gjithëve, sot kemi përshqitje këtë Audi A7 2017-ës, 3000 50 TDI, është motorin e ri, po do e shohim pastaj. Para është me kamerën, me sensor të parkimit, që është me kamerë 360 gradë, fener të Matrix, i ka të modeli të ri, shumë bukur, shumë e pastër komplet, disë dizet që shumë pastra, gomat i ka Continental Sport Contact 7 të 4-ta, s'ka 500-600 km që janë vunë makinë, shumë e pastër me xhamatzi mrapa, super gjendje, s'ka nevojë për asnjë lloj gjoje, është makinë që është përdor për vete, jo makinë blej për çushit për tregti, dy marmitat standarde siç i ka, kamerën mrapa, sensor të parkimit, shumë e pastër. Nga do që ta shohësh, s'ka asnjë lloj defekti, asnjë lloj problemi. Ky është motori 3000 naftë turbo, ky është modeli i ri, ka 272 kuaj fuqi edhe 580 Nm tork. Shumë i fuqishëm, po edhe shumë ekonomik. Kamën e ka S-Tronic me 7 marshe. Ky është versioni i ri, jo ai vjetri që ka 245 kuaj, ky është tipi i ri me 272. Ta shohim edhe interiorin, është me Keyless Let's Go normalisht, hapet mbyllet me çelës në xhep. Është me doppio xham, ka qenë paketë akustike që izolon më mirë zhurmat jashtë. Sedilet i ka me memorie elektrike, me fryre, çfryre edhe me këto lëvizjet që e rregullon si dush to ansoret, ka qenë opsionale. Do ta tregoj edhe mrena. Ka këtë remeson e drunit shumë bukur, këtu është Alcantara me qepe këtu poshtë, sistemin audio se ka Bose, timonin me ngroje, plus minusat pedal shifter në timon. Ka këto sedilet, si i ka. Nuk i kanë gjitha që të shtrëngo e të afro këtu poshtë, kanë qenë opsionale këto. Edhe këtë pjesën këtu, e zgjatë e ullë të pjesën këtu. Po se kanë gjitha këte, këto i kanë vetëm disa, që ta dallosh kush e ka këte. Dhe ca lambarsuvorit kanë dhe këtë majën këtu, dalme, që e lëviz të kështu. Këto i ka shumë bukur. Këtë pjesën e rimesës, për ata hapim është me bagje lartë, të fusim pak më shumë dritë. Sedilet me ngroje, me ftoje, klimën me 4 zona, 2 para, 2 mrapa, bishti që hapet që komplet, kamera 360 gradë, 250.000 km, me head-up display, shumë tapiceri e pastër, shumë gjendje të mirë, sa më bukur vjen kjo pjesa e rimesës edhe lartë rrotullohet, shumë tapiceri e pastër, super gjendje. Edhe mrapa ka 2 zona tjera të klimës, sedilet janë me ngroje, klima me 2 zona të veçanta, ke hapësirë edhe për kokën s'është keq se e kanë çap pak të pjesën lart e kanë bë pak më kollaj për ta fut kokën. Shumë tapiceri e pastër, super gjendje. Çmimi për këtë Audi A7 të 2017-ës është 17.000 euro, numrin e kontaktit e keni këtu poshtë. Ju uroj gjithë mirat, mirupafshim.